Një figure ende e panjohur dhe komplekse, Arshipipa është sjellë në vëmendje këtë të hënë në një takim në Qendrën Kombëtare të Librit dhe Leximit me rastin e 104 vjetorit të lindjes. Arshipipa Poliedriku Mërgimtar bëri bashkë këtë afërm të tij, studiues dhe botues. Më vjen keq kur mendoj që vazhdon akoma të etiketohet, të mos njihet, më thënë të jetë stigmatizuar në një mënyrë ideologjike që s'ka më vend në këtë kohë që jetojmë. I njohur si disident, Pipa është një nga ata intelektual që i mbijetoi trysnisë së sistemit dhe edhe pse u largua nga vendi, nuk jetoi si i shkputur, por triumfoi me veprën e vet. Ka vepra që zbërthejnë periudhën e komunizmit, janë ato të arshivit. Do të thënë stalinizmi shqiptar për shkakun që nuk po e heqë, do të nga dora e kam ndëvizu pa fund edhe aty po gjej edhe mendime, struktura të caktuara të kuptojmë veten, kuptojmë çka kanë çna ka ndodhur me qëllim që gjithmonë ato që kemi pogabim të mos i përsërisim. A ishte nga ata që përdori burgun, në burg, përdori poezin për të dëshmuar. Mimo të përdorësh poezin për të dëshmuar, për të dokumentuar, do të thotë që këtë poezi ta njohësh me rënjë, ta njohësh në thelbin e saj, ta njohësh nga para Homerit dhe deri në ditët e sotshme. Arshipipa është eseist, albanolog, filozof, politolog dhe përkthyes i shquar shqiptar që jetoi në Mërgim. Ai ka dhënë një kontribut të dukshëm për njohjen e kulturës shqiptare në botë. Si studiues i shkolluar në filozofinë perëndimore, ai i pa problemet e kulturës së kombit të tij në një perspektivë shumë të gjerë.